Që sa vite jeton në Francë? Para lufte. Para lufte. Kur ke jetu në Kosovë, ku ke jetu? Në Dardani, te vllau. Në Dardani, a? Po. Pa. Po, kur Kush shkoj, po? Kur shkoj te tajt, krejt ndryshe pe Prishtina se ase, kur shkon në fshat, krejt ndryshe. Po, dajt. Krejt, në Leban. Në Leban, po. Dhe çka, të ka pëlqy jeta më shumë tash në fshat apo në qytet, sepse i paske përvojat nga dyjat kështu? Më vetë mu, kisha jetu në fshat. E këta tjerët nuk vinë, qysha e familjes. Kush, vllezërit? Jo. Apo bashkëshorti me fëmijët? Jam i martu me. A, më falë, po. Këtu, për shembull, mami, motrat, kunatat, e qështu. Nuk e duan fare jetën e fshatit, a? Jo. Ma ndryshe është jeta e fshatit, se ma, për shembull, fëmija janë ma të shnosh, ma të Se ta kish propozu dikush një djalë nga fshati, kishe pranu? Pa problem. Shumë mirë. Unë jam e rritne, e lidne, e rritne, mitis Prishtine. Këtë ndryshe është mi jetu në fshat. Po, sigurisht. Edhe e këtë mundës me mirë, me pashe, me krejt, me tanat, të mirat. Po. Sa mirë që ja din të mira fshatit. E dashur, faleminderit shumë. Ju përshëndes. Edhe ne ty shumë, tung tung. Tung. A sa e mirë ishte. Po sigurisht mirat e fshatit, ku ka si tonë?